Dikush nga kolegët e mi tha, i tha dikujt, unë shkela mbi dinjitetin tim. Po pse shkele, mër mik? Pa ka gjë më të madhe se sa dinjiteti. Secili prej nesh këtu, kur la faqet në mëngjes, sheh veten dhe thotë një fjalë. Ç'bëra dje? Sa dinjitos qesh dje? Pse të bëhem qesharak? Pse të isha qesharak dje dhe të shklas mbi dinjitetin tim? Për çfarë? Unë që flas jam shumë i qetë, jam pensionist, kam 10 vjet në pension, jam marrë këtij shteti, aq sa më jep. Pse u shite, miku im? Pse u shite kolegu im? Çfarë pakti bëre me djallin ti që shkele mbi dinjitetin? Mirë njerëzor, po artistiku, ku është?